Shkova për intervistën e parë për ditën e sotme është Argnesa Rexhepi me neve, futbolliste e cila karrierën e zhvillon në Zvicër. E do të diskutojmë sigurisht për krejt karrierën e saj edhe ecurin në futbol. Përshëndetje Argnesa, mirë se ke ardhur. Faleminderit për ftesën. Po nisim prej fillimit, kështu tregona aktualisht je pjesë e ekipit në Zvicër, nëse lexoj mirë, Rapperswil Jona apo? Po. Edhe është ekip në Superligën e Zvicër. Si ka shku kjo pjesa e dimrit sepse jeni pak pushim apo? Qushka ecë për ty kjo pjesë? Kja, aso pjesa... Po, kare... dimrore, po. Kjo pjesë do më thonë prej sezone që ka njës 2023-2024, qushka qenë për ty? Ka ecë shumë mirë se kum pos para një mujve një lëndim, e kum thuj që t'ashti. Ju më bo me 4 e 10 orë operacion. Më ka ecë shumë mirë, po dhe e qatë sajna pikës. Sum hecit, ashtë e jam... A ka ndodhë gjatë futbolet me... Po, në loj, kujna pas loj kundra tunit, minutën e 9 ka ndodhë, edhe ma kam shu, përndaj shu qe, ma kam shu me... Me kra, okej? Me kra, ma kam shu, edhe... Unë ka qitë shumë gjak pigojës, një e menuva, më sëm ka dalë në e dhamë në e sen, po dola jashtë, anë apetina në loj, lujta mirë, minutën e 70 dola, ta nëse smujtaj. Smujtëm. Ja, nëse më dhimët. Po, pas ke lutë ko gjatë, edhe me... Po, ku mujtë me lutë, po, ta ne shkova i nga këthin të sërë apet, ku më shku drejtë spital, edhe ma fotografun, edhe po, doli thime. Po, gjithë se, pas ke duru ko gjadhimt, po, tu se mi 60 minuta pas ke lutë, edhe me thyrje të pjesës e kockës të qështë përmende, shumë interesant që është pas ka ndodhë në ndeshje, nuk e pas në ditë, gjithë se, po, nisim ti më tregove që je futboliste Cyriut në Huazem, tregona që është ka njës karriera për ty në moshën, cëllën moshën ke njës futbolin? Ja, ku njësmet me 10 vjetë, ku më lutë me një fshatë që të ku e kam shpjen, për shka vloj temë ku një kumi qëtetë, okay, klipa të upit, po, edhe që shto për mesë ku më pas kur plan me lutë, a më gjithë shka që jam ja këshyrë stërvitjet, vlojt, lojat, edhe na e kanë qenë një ekip qikav, tre, edhe unë kanë vetë, a po kam qef njerë më shku më ushtru, ku më shku, edhe na e kumë po që kam talent, edhe që shtu ka hejtë shumë mirë, të na 2014 e kina pas një toner, kundra me pletë ekipet, edhe na kina i finale kundra cërjet, edhe unë kanë po atje, unë kanë marrë me njëherë. Okej, okay, e kërë ja këni së të bodhen, që shka qenë përkroja prej familës, se atë kanë thonë prendat, kanë thonë më marrë me futbol, atë kanë përkroja që shka qenë kjo pjesë, sepse në Kosovë paka shumë ndoshta edhe që futbolli nuk është ndoshta shumë i preferuar prej vajzave, prej femrave. Po, ja shumë mirë për me, bashkë babi jam shumë... Përkras. Përkras, po, më bajnë shumë support, këtë familja, aj, vloj, motaj, kam tri motra matë moja, e kanë një tjetër lifestyle ata, i martu, kanë thmi, one vesh të mirë me spartë, po shumë e kam përkroj për këtë familjes. Tregona pak qysh është jeta një futbolliste në Zvicër, qysh përgatitesh, qysh e keni ditë, qysh e organizon, sigurisht shkon edhe në fitness edhe përgatitesh edhe kur ke ushtrime, qysh ja përkushton ditën si futbolliste kur nuk jemi pushim se tash në Kosovë, besoj që është rënë. Këto tash jemi pushim. Më të thonë drejt, është shumë vështirë se topi grave në Zvicër nuk paguhet hiç shumë pak, edhe unë si shoqet e mia na ketë punuar, shkum në shkollë, jina studente, unë në gjashtë quna me njës, punaj të në ditën, të i në pes, të në mas punë shkajnë drejt ushtrime, pi 7 dhe i 9, shkajnë shpeho buke pi me fletë, pi tonës dhe i premten, shtu në lojnë, një di dhe kam keqë që e jam freak. Pushem, po, pushem. Dhe, ja delë dhe ata të motivuash dhe me thonë, a pritën dhe i herë, me thonë, po pritën ose me shku në stërviti ose në punë, me thonë, e kësha lënë dhe shta futbolin, nëse kësha vazhdo veç me punë, atë vjen dhe i herë, në e ditë me thonë që shtë? Jo, ka njerë ditë, amo, une pritën se kam pak larkë me pipunës me shku ushtrime, ultimi ka njerë pritaj me shkuam, kur t'jam fuqë kështu të ushtruks pritaj kur. Edhe shumë vajzat tjera ose shu që jenë që lujnë në futbol në Zvicër, që jenë shqiptare, kosovare, kje shu që a ki kontakte me to dhe cilat jenë ato me cilat ki kontakte mas shumë ti në Zvicër që lujnë futbol? Me Violën, mëse njerë okay, Viola Vdulli edhe kja lumë për këmëtarën, me ata primeve që ata kam shu që kam shu që amë me ata kam shumë me lethët e kam si motër. Merlitën, a qaj shumë mirë. Po ashtu kapitenja e Kosovës, Viola ka qenë tash së fundin në ndeshët e Kosovës, për dhe ka pas në lëndim të krahut, edhe është pjesë e Cyriut. A më nëshmëna rekujtuar Nesa, kur ka qenë njëra parë, kur ka ftu Kosova, që është ndi, dhe më kur ke marrë ftesën e parë prej ekipit Kosovës?
bot cigane, bashkëpuna me kumptarën e Kosovës, ku më pas luja gjithë vikin në nga përcjallë ke njëve në Zvicër cërë, ka ardhë më ka pa, më ka vetë a kam interes me lujtë për Kosovën, unë e më njerë adin këmë thonë po, adin po du, se më ka njerë ma heret një ftesë Qipnijës, po se në këmë pritë kënë njerë, këmë thonë shumë e rejam, e të anë kërë këftesë e Kosovës, të anë më njerë, kërë këtë babi, këtë më qështë e babi, të anë më njerë shka, por për unë anë leqë, atë njerë më kam tjere, e tino, e këmë pas lujnë e por kënda Shqipnijës, ka alë babi me më Kosovë, ka alë me këtë lujen, të anë u kanë mirë anë leqë, të anë unë kam tjere 2021, unë kam tjere safety për komptarën A. Për komptarën A. Qush ka qenë reagimit të komptarën A, sigurisht, krejt sportistat kanë qenë me lutë me prezentu shtetin e vetë, edhe kjo është besoj ndjenja më e mirë që ka një sportist. Çka ka, a ka pas ndonjë domethënie një shumë të rëndësishme për ty, si një vajzë që ke lindë dhe i rrit në një shtet tjetër siç është Zvicra? Ej, më të thënë drejt, unë kur se ku menu që kam arrit kaq nalt, kur edhe ku më kalë kja ftesi më kanë diqysh pak e shukume, se ku më prit për vetit, a me jam shumë krenar, këtë familje jam për Ukrajnë, kam shumë familje Kosovë, këse dhvitë të rukonë, se kam vishë familje në dofer, a më këtë ju në gëzu me mua edhe është një djenje shumë e mirë. Me prezentu shtetin, pa diskutim është taj kulmi karierë, si që e përmendëm, Argnesa nuk e diskutum pak e cilë është pozita jote dhe cilë është taj kontributi jetë maj madhë që bënë brenda lojës kërkur jenë fushë. Cilë është pozita jote? One luje solëm për para naqë edhe dheqë. Ta është kumptarë më kara me lujtë ma shumë solëm, po luja dhe varët, ta është rapë përsve për mështinë ka njerë mes fushur, vishë mes. Ona është këto që shlët ka kraj, po, kraj, shumë mirë. Sluja më midës, luja ma shumë centrum. Sa e përket kësaj pjese, po besoj edhe i informuar tash edhe kombëtarja e Kosovës ka kalu në grupin B në Nations League pas fitorën dhe majsh në Nisë edhe ndaj Bulgarisë, po më interesën me ditë cilat janë synimet e tu Arnes, qka pretendon me nxerë për futbolit, a më ndonë me vazhdu aloma tutje dhe cilë është ajtë cakë jetë, ku ki qef me shku me futbol? Edhe në që i kom pas gjithë dy andra, me lujtë Super League Zvicrës edhe për A kombëtarën e Kosovës. Ti i kem rritë, të tashë. I kom rritë e dhjetë ashtë jam të menu shka me bërë. Kështu, kom pas e oferta me shku jashtë të Zvicrës, me një Itali, kom pas Gjermoni, po gjithë me najtë që unë jam shumë një njëri familjare edhe me shku ta është ikon jashtë, së pagu e qëmë. E të shdush me ta prioriteta, a thu që prioriteta të shme... Po, shumë mirë. Dush mi ba edhe kështu, ku nuk ka marri, shumë ku pas qef me shku t'ikon jashtë, po ta është që i ku pa 23 vjetë, ta është që po tha mirë jam. Alo e reje. Alo e reje, po... Së po du me 30 vjetë më bënda. Okay, dhe vatë mi ju se di. Sigurisht, normalisht që janë edhe prioritetet tjera që i përmende. Për më tërësëm e ditë, që shë përmende edhe në Zvicër, ka vështërsi për futbolin e femrave. A kine i porësi për vajzat që nga për cilën kom pasë mjaftë shpesh intervista me futbolistët e Kosovës që kanë qenë në studion time. Kine i porësi për ato që ndështë ta menojnë më dërzu, ka një perspektiv tjetër ose në mendim ndryshë, cilë është porësia jote? Mosë dorëzani kur se s'ka djenë maj mirë se mu kanë fush e me di që këtë familja të të përcjellë, të të përkra, me një tifosat, shumë një djenë e mirë edhe ata ku s'lujnë tapë, ku s'mire me këtë sport, më do këtë s'mire me paramendu, se shpesh, më nona mi e spjegu motat e mija, fa djenja është po s'pe kopsoj, a mu shumë ma është djenë e mirë, për që ata mosë dorëzani kur. Mirë, a më nëshë me ndonë një moment ma interesantin për futbolit që sare ndoshta e bën muhabet dhe laf me dikon që lum futbol ose për cilë futbol gjithë ki qef mi kalzu për shamull me një ndeshje i ki bu qka që gola ose diqka që gjithë e mon me veti se kujtë i makinoj në moment interesant që më nëshme nda që të kujtohet për momentin. Po, i kam da momenta kam s'kum një cërre kum lujt të një kip mat vogër fillim me qa vjeti kum pas 13 vjet i nga kon të lujt për kup kualifikimet i nga kanë të hup 3-0 më do këtë minuta të alet edhe se di që këmë po 10 minuta 4 gola e fitu që e një moment këmë kam et edhe e kam e një moment që këmë am një galpi mes fushës shumë lark që e më një i pas ke mojnë mendo sigurisht jenë kujtime që kemi mojtë gjithmonë
nga vitit. Arnesa, e di që është intervista jote e parë në mediumet në Kosovë, diskutum që ke patë edhe pak emocion, po vëse shtash je kitë në regull, okej? Okay? Sa kemi shëndru në Kosovë edhe, a po mirësh e me ushtrime, apo në Kosovë kërdi janë je vesh të përshu? Jo, në kërdi vi këto, edhe me vlojnë tem, dalë shpesh ushtru me fitness e kështu, amo tash të përshka këllindimit, lindim. 6 javë s'kodzaj me ushtru, tash janë narë këtë këtina në Zvicër, kam janë një smeke papet pregaditjet. Më thonë, me njerë janë arë kemë rikëty në fush? Papi, bja me të parin po, janë arë qashro. Okej, okay, perfekt. Më thonë, mirë që lëndimi veç që je të e ka përcuja dhe gjithë shka ka me shku në regull. Arnesa, se kiti që ka me shtu që s'kom pyjtë është interesant me kalzuk të kem pyjtë e mija, bese që letke, nuk e di që shumë dhe. Jo, ke mirë, shumë mirë. Kom menu më vetë, më pyjtë ja, ma që fështira. Ja, nuk jenë në test, nuk jenë në test në talë. Arnesa, të falemderoj shumë që ishe pjesë emisionit sportan, unë të rej shumë suksese, edhe po besoj që prapë një tarë me kemi taku, pëse jo ndështa, kur bësh ndështa në një transfer, nuk i ditë bëllës futbolit, kjo është interesante e futbolit, edhe shpesojmë që sa më shumë gollat shumë prej te. Faleminderit shumë. Ishim me Arnesa Recepin, me cilën diskutuam për karrierën e saj, e cila zhvillon pra ose është futbolliste në Superligën e futbollit të Zvicrës, aktualisht është në Huazim, por është futbolliste e klubit të famshëm Zyri.